Lejohet leximi i Kuranit nga ai që nuk ka abdes, sepse është transmetuar nga Aisha se profeti alayhis salam e përmendte Allahun në çdo gjendje. Imam Maliku ka transmetuar nga Muhammed bin Sirini se Umer bin Hatabi ishte në një grup njerëzish duke lexuar Kur'an. Ai shkoi të kryente nevojat fiziologjike dhe më pas u kthye duke lexuar Kur'an. Kurse në lidhje me Xhunubin janë transmetuar hadithe të dobta që i andalojnë leximin e Kur'anit, por këto hadithe nuk arrin të jenë të vlefshme për të rëndesh me hadithin e lartë përmendur të Aishës. Ibn Abasi nuk e shikonte problem që Xhunubi të lexonte një ajet apo dy.